أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فالمدرويم اللهم فشيبليو تتا فالمدرويم وفتن بريتين ديم وفاليك ركويم درسا صلوات التونة يدرقويم في عمير التون محمد داري سرام باشا ومشيرا يا الله تيوهم بيتا بفاميلنا تيم بشوك تتي ذن بيتا جيث أتا تسل باسوان وباسوين روغن تي دين ديتنا جيكيمت Të nderuar, ju përshëndes me përshëndet në islam, assalamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh. Kemi zgjedhur njën nga hadithet të cilën e shënën Buhariun koleksion e tina, që edhimi libri i dytë, me njëherë mas Kur'anit që ka të bëj me sunet në bëj nga me të risra mëj besushme, është libri i Buhariut. E shënën njën nga hadithet për njën gjarje që ka ndodhë më herët, në kohën e dy të dërguarve të Allahut. Është fjala për Davud a.s. dhe të birin e tina Sulejmanin a.s. Hadithi ku thot vetë për nga meri jonë Muhammed a.s. ishin dy gra më herët që kishin nga një fush një dhe dualën në fush, po pa pritmas erdi një ujk dhe e mori njërin nga fëmijët apo fushnjët aty në dy grave. Pastaj uzinën me zveti këto dy gratë se cilin fëmi apo fushnjë e murë, dërsa asaj që ishte ma e madhe sa e tjetra, ajo tha djalin tën e murën, dërsa të kësaj të madhe se kishin marë fëmin apo fushnjën. Nuk mund të në që ta zjedhin për blenin, dhe kësisoj shkun të Davud e Arisiram, si i dërguar i Allahot, në mënyrë që Davud e Arisiram gjykon në mes tyne. Kër shkun të Davud e Arisiram, i treguan gjarën si kanë dohët, se ishin duke në ajtër dhe paprit mas erë një ojkë dhe e murë fushnjën. Po tash nuk e dinin se i kujt është fëmija, apo fushnja që kanë betë. Ajo e madhja e dinte në bazë hadithit për nga mirit e risiram, sepse asaj ja kishte marë ujku fushnjën e saj. Po, kur i pyti Daud e risiram i treguën në dëdhin dhe në gjarën se që farëforme rjedhi dhe kishte ndodhur, atëherë gjykoj Daud e risiram që fushnjën e kishin marë të asaj të voglës dhe kësisoj atë fëmija apo fëmijën i cili kishte mbetur i adha asaj të madhës. Dhe posa që duelën, prej Davudit të rejseram ato dy gratë u ndeshën i farforme apo u takun me Sulejman në rejseram dhe i pyti Sulejman në rejseram se qka kishte ngjarë, qka kishte ndodh dhe ato pja të regoni ngjarën se që farforme ishin duke që ndruhe dhe paprit mas isharë një ujk dhe ja kishte marë njërës nga ato fushnjën dhe erdhën të Davud e rejseram që të gjykojnë se i kujt është fushnja i cili kam betë. Atër Daud e Arisiram, posa që e pa atë gjendje se qëfar ka ndodhë, Sulejmani e Arisiram, posa që e pa atë gjendje se qëfar ka ndodhë, dhe qëfar forme, ka gjykuë jati i ti, baba i ti, Daud e Arisiram, atër e muër atë fushnjën dhe i soli ato dy gratë pranë vetës dhe ju tha, mësillën një thikë në mënyrë që ta prej fushnjën, që ta thiri fushnjën, dërsa ajo e vogla tha, mëse therë tha me thikë, sepse fushnjë, është i asaj të madhës. Të shtife turësia e kësaj gruaj e cila ka qenë ma e re, ma e vogël në këtë rast, e cila ka gjykuë se fëmija është i asaj më të madhës, po me të vërtet, Sulejmani Arisiram ja dha prap fëmin asaj më të voglës. Për arsys edhe më shmërin që e ka nana ndaj e vladit e bënd qmës që të bëj me qëllim që të arruaj, të mbëruaj, të shpëtëj fëmin apo fushën e saj. Dhe kësisoj kjo e vogla reagoj, ndërsa e madhja e cilja e kishte marë fushën nuk reagoj për arsys e nuk ishte fushënja e saj. Dhe kësisoj e vogla reagoj dhe tha kjo fushën është e asaj të madhës, po mëse therë, mëse prej me thikë. Ndërsa Sulejmani Alayhiselam, edhe pse ishte i ri manmosh shumë se sa Davud Alayhiselam, edhe pse në farforme atë vendimin që e kishte marrë babai i tina, Davud Alayhiselam nuk e thej, po e zgjedhi mame urtësi, sepse Allah kujdën jep urtësi, dhe kësisoj fushnjën e mur ajo e vogla, sepse gjykoj Sulejmani Alayhiselam favor të saj për arsye se e pa dhe mshmërinë asaj të voglës e cila reagoj dhe tha, mos e therë se me të vërtet ky fëmija për fushnjë është i asaj të madhës, ndërsa e madhe nuk reagoj, ndërsa me urtësi dhe me menqyri, me ndje përhëtësi, Sulejmani Alayhiselam
gjykoj që kjo foshnje është e kësaj më të voglës apo më të rris. Kësisoj ka arë kjo adithi për nga mërë të rrisiram që fletë dëmën me këto dy yra dhe gjykimin që e ka bo dëmën fillimisht Davud e rrisiram, pastaj i biri ti Sulejmani e rrisiram. Sulejmani e rrisiram nuk e ka thyë urnin, asta Allahot për njëjtën ku nuk e ka thyë dhe gjykimin që e ka bo Davud e rrisiram, për ka deshtë Allah që me mendje preci dhe urci, atëherë që ta zxedhë dhe ta ndryshën gjykimin e babajt të ti që e kishte gjyku se foshnja i takën të asaj të madhës, për deshte e Allah që e qëj Sulejman a.s. si se bebëgji, si shkaktar, që të gjykën më drejt, sepse fëmija ishte asaj e cila ishte më e vogël, për arsye se thamën fillim atje se foshnin ja kishte marë ujku asaj të madhës e jo asaj të voglës. Walhamdulillahi, Rabbil Alemin.